si më tej, Elvis. Pyetja është për zotin Kallmi. Tani një ndër projektet e premtuar në zgjedhjet e pjesëm 6 mars 2022 ishte Eko Park, ku kryetari i bashkisë Durrës ka deklaruar se Eko Parku do të ishte gati në qershor të 2022. Duke përdorur investimin fjalë si një premtim elektoral për banorët e zonës. Në fakt sot ky investim vazhdon të kalojë afatet dhe të shtyhet. Çfarë po ndalon përfundimin e projektit? Atëherë, për sa i përket Eko Parkut, Eko Parku ka përfunduar në vitin 2022. Është e vërtetë që ka përfunduar në vitin 2022. Po, a ka cesim nga ta mbaroj deri në fund. Atëherë, ka mbaruar në vitin 2022. Aktualisht janë ka mbaruar dhe procesi i mbikëqyrjes kolaudimit. Kemi ngritur një grup pune për marrjen dorëzim të Eko Parkut. Nuk është gjë e lehtë sepse janë rreth 15 hektar dhe çdo person, inxhinier që do verifikojë mirë zbatimin e projektit, duhet ta shohë në detaj çdo pjesë të projektit, po unë besoj se shumë shpejt kjo pjesë është e zgjidhshme, është aplikuar në ndjenin tim edhe për certifikatën e përdorimit. Dhe dua vetëm t'ju kujtoj imazhet aty Eko Parku, përpara ndërtimit të Eko Parkut, që ka qenë një zonë mjaft e ndotur, një gangren në sytë e gjithëve dhe jam me fat që deklaroj që ato imazhe janë kohë të shkuarës. Po do ketë një afat zyrtar që do jepet? Unë shpresoj shumë shpejt, nuk e di proceset e punës të grupit marrëse ndërzim, po rreth 30 ditë nuk... Pra, është shumë i shpejt si afat. Pra, po thoni që këtë vit... Për kohën që do... Në prak fushatës. Prak, oke, qartë.